Ashtu si shprite, krerët e partive politike në vend u vendosën në radhë për të takuar presidentin Meta në lidhje me përcaktimin e datës së re të zgjedhjeve të ardhshme të 2021-shit. Kryetari i PD-s Shpëtimi Drizi tha se Metës i kërkoi që për zgjedhjet të lihet data më e afërt që e lejon kushtetuta. Nën kryetari i Partisë Republikane Arjan Madhi tha se për zgjedhjet parlamentare të 2021-shit, Partia Republikane ka kërkuar të diskutohet 18 prilli. Arben Tafaj nga Partia Agrare gjatë një deklarate përshtyp pas takimit me presidentin Meta u shpreson emër të partisë së tij ka propozuar 18 prillin. 18 prilli është data më e përshtatshme sepse në maj njerëzit shkojnë punojnë në punë sezonale. Data 18 është mes dy Pashkëve, ky ishte qëndrimi i Partisë Agrare Ambientaliste dhe këtë ja shprehën presidenti Thaj. Ndërkohë kreu i PPD-s Vangel Dule tha se ka propozuar datën më të afërt nga nisja e periudhës zgjedhore, duke nënkuptuar kështu datën 18 prill. Ndërsa kreu i qeverisë Edi Rama ndryshe nga situatat e tjera kësaj çështje i ka lëshuar pe duke mos lënë vend për përplasje, pasi qëndroi vetëm 10 minuta në takim nga presidenca bën të ditur se Rama ka planuar çdo datë për zgjedhjet parlamentare përveç datës 2 maj që janë Pashkët ortodokse. Rama u largua sërish pa dhënë asnjë prononcim për mediat pas takimit. Kryeministri mbërriti në presidencë shoqëruar nga Tauland Balla, kreu i grupit parlamentar socialist. Ky fundit kishte deklaruar si datë mundshme për zgjedhjet atë të 9 majit që përkonde me ditën e Europës, por nuk ka munguar as show dhe tallja në rang presidencial në këtë ditë tepër të rëndësishme për shqiptarët. De facto, presidenti Meta ftoi bashkëshorten e tij, kryetaren e LSI-s në presidencë që të diskutojnë për datën e zgjedhjeve të reja, thua se nuk jetojnë në të njëjtën ndërtesë, të paktën një shfaqje kaq tallë se t'ia kursenin popullit pas gjithë pafytyrësive të bëra prapa krave. Kryetaria e LSI-s përpara medieve nuk dha asnjë datë për zgjedhjet parlamentare. Ajo tha pas takimit në presidencë se rëndësi ka procesi dhe jo data. Dua të theksoj se për LSI-n zgjedhjet duhet të ishin bërë që para 2 vitesh. Jemi vonë, nuk mendoj se është çështje date. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.